Samiti botëror i udhëheqësisë është një samit lider në botë për trajnuar liderë të ndryshme, fushave të ndryshme. Edhe siç e kemi thënë më parë, është në 135 vende të botës, por është diçka e re për shqiptarët e Maqedonisë. Kështu që është diçka historike për shqiptarët e Maqedonisë që të kemi një samit të tillë. Kështu që është një gëzim i madh që mund ta kemi nisur edhe këtu. Ne zgjedhim 5 folës në video platform që flasin nëpërmjet, ne shikojmë në video ekran, që flasin anglisht me përkthim në shqip, në titra në shqip. Atëherë ne si përgjegjës të samitit zgjedhim çfarë mendojmë ne që janë folësit më të mirë ndër më të mirë. Mosha nuk është një limit. Edhe prandaj ne mikpresim çdo njeri çfarë lloj moshe për t'i inkurajuar që të jetojnë jetën e tyre me potencialin që ato vërtet mund ta kenë, edhe mos të humbasin mundësitë në këtë jetë që në fakt kemi vetëm një.